Kjo këtu që peshini është kamera prej kompjuterit. Ndërsa kjo këtu që peshini është kamera e telefonit iPhone 11 Pro Max. Alo, edhe kjo është kamera e Nikonit aparatit D3500. Edhe kjo është kamera Sony ZF-1 që jeni tu e po, kamera e re e gafit. Ndaloni çdo gjë që po e bëni dhe shikoni. Mos e humbisni kohën tuaj, është koha që të ndryshoni diçka. A keni mundur që ta shkatroni Lordin Demon dhe të theni okullin e golemit? E po tani mundeni të rregulloni pjesën më të vështirë të lojës, sepse është koha për të sulmuar. Dhe nëse doni të filloni një sulm të madh, gjithçka që ju duhet të bëni është të klikoni në linkin tim në description ose të skanoni në ekran me telefonin tuaj kodin QR. Çka pëlqej unë në këtë lojë është se ka kampione dhe roj shumë të ndryshëm. Po ashtu dhe mundeni këta kampion t'i forconi me magji, me levela shumë të ndryshëm dhe ashtu t'i dërgoni këta në luftë, luftën e madhe që po e shihni dhe mundeni me luftu shumë bossa të ndryshëm dhe shumë të fortë. Dhe po ashtu mundeni ju të luani me një ekip tuajin ose me shok të ndryshëm. Dhe në këtë muaj ne kemi shumë paketa të ndryshme që loja është të ujbo për ju. Do me thënë, shumë superheroj të ndryshme që jeni të ujpov. Me këta superheroj ju mundeni të boni luftat të ndryshme dhe ti forconi këta në nivele shumë të mëdhaja. Atëherë, kur ta skanoni kodin QR ose ta klikoni linkin në description, ju mund të fitoni një hero i cili quhet me emër Konoru, i cili është i mahnitshëm në kullën e Doomit, 200.000 argent, një shtyrje të madhe në XP, një mbushje energjie dhe një shard anksien që mund të thërrisni një kampion të mrekullueshëm sa më shpejt që të futeni në lojë. Jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi dhe sot jena rikthyme një video tjetër ku Gafi ka një unboxing për juve, një kamerë ekstra për vloga që është Sony ZF-1. Për momentin e kom veç këtë kamerën pa mbajtësën e saj që peshini pak tu. Ajo mbajtës është me wireless, ku mund është me kontrolu, do më thënë, me bo zoom, me nalë, me dhejzë, me bo foto e shumë se në tjera. Ajo do më thënë është të mungu se ajo kushton diku 100 diçka euro. Kur bëj pare ma shumë e bjeda ato. Po na kena me vazhdu njerë me nik me këtë unboxing, kjo kamera ka ardhë direkt prej shtetit Finlandës, ku motra e Gafit ka ardhë prap mas 4 muje, ku nuk është të nalon frymë me marë, veç po vjen, ama dhe po na bjen dhurata. Nejse, unë e të më pashu këto po, një dhurata më pashu. Ta që kam bo unboxing këto, ta një kena me shku dhe të motra mi u kalzu kimin, vlog s'ko mujtë me vlog, kur kum shumë e marë në aeroport, për vjekesh, po, na bebojna që shtu të më thonë, ndërkohë e lirim. Hapja e kësaj kamerës bo që shtu, të më thonë, me njerë. Ta një, vazhdojmë na, e ka një kësi këtu, edhe u hap, edhe një kësi këtu. Është shumë kamerë e vogël, shumë është, qëni se është e vogël. Keni mu që ditë dhe sa e vogël, o, veç këfar kualiteti, ka djemë, 4K në gjizon, 120fps e ka, zdi sa e ka e, ku e di, veç tash kena me provu, kena me po pash. Këtu e kena një memory card 128GB që, do më thonë, mujna me rekordu, me bo vloga, e mu tranu tu që këtu memory card edhe nuk mushët kjo. Këtu si gjithë i kena këto libra të sena që ledzojmë, na Allah, na në Kosovë, në Shqipëri, Maqedoni, na jena populat që nuk ledzojmë. Edhe erdhëm te kamera. Këqërë në djemë. Ose për ndryshja shikus të ndëruar, se po më shkruin ta një komente, disa shika po më shkruin, po thëjnë, a veç djemë po të këqyrin tyja, edhe femrat na po të këqyrin, mos bo diskriminim. Stop dezinfektimin dhe femrave. Qire ku o djemë, Sony, kjo është ekstra për vlog, që fse nëherë Gafi s'ka me pa vetë, ndo me thonë qysh për indizon, se për ndryshe me telefonu ku ndohet me këthy me kamerën, në mbra pa me këthy kështu dhe me indizu, se ku vita që kam të indizu. Tash për shemë o djemë e kom mundësin edhe këtu, do me thonë me pa në ekran kër indizoj dikon, edhe për shemë me bo face kështu, e përshini? Do me thonë tash muj edhe kështu, ose për ndryshe me mbajtë se kom e maj qështu. Oshtë kamerë shumë e letë ku tash keni me po, për momentin nuk e ka baterien që ne na apelojmë bëtë këtu. Pi u kaldojmë aspori senet që i ka. E ka këtë puplën që për shemëll kur dolim jashtë edhe shumit që në rosteve ndoshta në vlogat e mija e keni një frimë kërë bëjke bzzzzzz. E këto të më thënë veç edhe më mësune qysh me qitë. Që kjo rinë që tu diku, po une për momentin nuk jom të ditë qysh me qitë, po e mësoj ati, nuk ka problem, kjo rinë që shtu, edhe jandalon gjithë zhurmën që e ka bzzz që bom prej frimës, jandalon, edhe do më thënë kjo seni është i mirë, pupla. E kena kablin si kur Samsungit e ka për me mush baterin, edhe
edhe e ka baterien, do më thënë një bateri që mu më duhet edhe një bateri mi a ble ekstra, se kur bëj vloga, besoj që i hargjohet bateria edhe më duhet një bateri shtes, për më mujtë me vazhdo vlogin dhe me inzizu hala me këto. Tash në shkojmë e qesim baterien, e montojmë edhe keni me po ju se që ka ky aparat. Baterin ja qitëm këtu, po njëtin ven e ka edhe memory cardin këtu mi a qitë, tash e qesim. Edhe memory cardi hini, edhe tash e mbyllim në këto. Edhe djem vesh këqyrni sa let kam u dhez, vesh me një shtypje të pullës, qërë të u dhez, a veshini? Me një herë. Shumë e ka on-offin, do më thëmë me një ardhezet nalet që finlandisht, qa po shkruun mëre? Kulvele të më lë më lë më lë më lë më lë. Po shkruun që shtu diqka. Qure 4 ore 56 minuta, po mu ishi me i rekordua. Qure 4 ore 56 minuta. Po. Tash, qëtu e ka zoomin, edhe e ka me largu. Nuk ka ku me di qëfar zoomi, po kështu për offer në gjizon super. Edhe autofokusin e ka shumë të fort, këshuni? Ju kështu peshini, po unë tash ku mi andret disa opcione këtu për me rekordu mas mirë ti edhe me poj unë vlog. Do më thënë tash shumë shvejt e shini se qysh ka me rekordu kjo kamerë. A i lofe ju? Kajnë shpirti më kalti, pati, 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 pati. Ku me qitë që të më vlog? Mo! Qka mo? Qka mo? Mo! Qka mo? Pati, pati, krejt shpirti mu kathy, pati, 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 pati. Edhe djem, ose për ndryshe zonja dhe zotërin, kjo është pra kamera Sony ZF-V1, ku peshin një edhe kualitetin e kësaj kamerës këtu. Shpresoj që pju pëlqen, është djem shumë qërni, farfokus i ka qërni. Kjo është diçka interesant, a vesh më stytë që esë prit, qërni, hop, qërni, hop. Apo fokusohet me njerë, hëp? He. Qërë farë fokus i ka për vlog, veç se mungon një stand, do më thonë me majtë këtu, edhe... Ha ha ha, gafi! Qa ki? Kimi! Qa? Ozan! Ku je Ozan? Qa ki dhe Dora? A? Qa ki? Dora po ve. Qa po pon Dora? Qa po pon Dora? Dora po vem, a? Koko, qire o zoni e ka kanilën të Dora është të marrë infuzione që 3 dit, pi dhe në fyti, a po? Vetë se ka shkët e mjegu është në shpil. Qa po shtrish me ti këtu? A, s'të ka dojnë bolë gjumi në filon që e ki po? E, s'bërë se pa gjumi jo. S'ki orë këtu, me... Mdogo që e kum zën mikrofonin, së kum një sen. Nese, bo një halal djem që ose nuk është një kualitet diçka se muj me shka i qëtë zyza ti. A të pëngon, a të pëngon drita? Jo, po, pikall të që kum pëtë reja. Qërë një këtë bukuroshën. A, va, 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 va. Qërë budole. Oza, ne jam i bukur. Po. Njëngsh dy vo. Ndi. Sa lajka e Ozan do të mi bo kjo video, ja? Katër lajka dhe e mërë Jusuf, sa lajka do të një bërë Jusuf? 4.000 Sa? 4.000 7.000 7.000 do të një bërë 4.000 dhe 4.000 7.500 4.000 dhe 4.000 7.500 bëjnë 4.000 e mërë Jusuf, kjo kamera e ka dhe zoomin që shveqini tash Jusufin që një tarë vesh të afroj. Paraksirë i gafi ka thonë 6.000, unë e po thonë 7.000. A bën edhe foto? Po me edhe foto bën. Qështë bën? Ej, ka më urgjua bateria, se ku mu shish bateri. Hajt! Pati, pati. Po. Njerëz janë njësa me rekordu edhe po shkoj tash të poshtë. Bobi ashtu kështu ka me po këtë video që e kumë bu unboxing këtë kamerë, edhe nuk e din halo që e kumë ble këtë kamerën. Me bo me ditë sa e kumbleu në këtë kamerë më qëtë pishpjes, kur që përshkoj pikalzoj... Jo sa e kumbleu, po pikalzoj 2 fishin e qmimit a 3 fishin, ta këqyrim reagimin se qysh ka me reagu babin që e kumble këtë kamerë. Do më thonë, ku mi thonë... Sa mi thonë, Jusuf, sa mi thonë? 2.100 Jo, dio, 5.000 Njëse ka sa e kumble? 1.200 pi thonë 1.200 1.200 pi thonë. Hajde, shkojmë. Hajde, shkojmë që dërë. Vamos. Oh,
Konnichiwa. Konnichiwa, fash, konnichiwa. Hey. Kadar se spodatë, kadar. Kujeva? Se në nëjete. Mami, a o të pia? A di që gotre? E ku mbleqët kamerën 1400 euro. 1400 pluma, ta t***. Mësëshoj, mor, hej. Mësëshoj se YouTube ku me qitë. YouTube? Qëte në nëtonë në YouTube? A di që ka thonë? Qa ki me thonë që e ku mblej kamerën që ka shtrajt? E bash me shnet, qa ku me thonë? O, menova se kam pru E, ma ka pru Kimeti. Kjo ka bli ma E, shumë trika po boli. Po, mus po mbyn kjo kamerë, bila thash gafori pa bëm vloga. Jo, jo, po, po ranë e ku mblej une, 1400. Jo, 1500, apo? Po, 1650 ke. Sa, parë dhe 1000 është ka dushbron, thë qofë. Zdi. Ej, ej, o, t'ju kalzoj një me edhe diqka. Qëni që ko këtu? Prej Filandës që ka në ardhë. Ta që kalzoj edhe këto. Për një me a. Për një me a, për normal. Qëni njerëz? A bëshini? Unë e jonë për ndryshe fans i flakt. Unë e jonë për ndryshe fans i flakt i Nike-ve. Që ku i kena Nike Air Force, do më dhe Air Force, atë modelin Air Force-ave. I kom këta, i kom këta, i kom edhe një par atje. Mama, vjen une! Po, që kjo bukuroqa... Bela, qëni Belën që kena qeth? Bela, Bela? Qëra e kena qeth Belën, ja kena e kimet. Leshin ja kena e, se i bishin shumë. E kena qeth, Bela? Ta është për një dy ovë, që është diçka, që është diçka i rritën. Arda. Puedo m'olvitar, o bella ty, o në do t'mar, bella ty do t'mar, sa më ty do t'mar, ja do të si ja do t'mar. Që ka mundësien, qëre, pa fokus, qëre dhe është fokusi? Vesh me një pull djem. Tore kjo mblica si janë në aparata. Unë e luj. Luj. Qeshtu njerëz, Bella është u flajt edhe po du me përfundu këtë vlogin me që kaq. U bo ora vonë u bo. Kompina argile, kena nejt me familje, kena nejt me belushen, qështu që shpeshini që o të flejt të kom të mija edhe pe përfëndoj vlogin me që ka që më mëmen su ka pëlqy kualiteti kamerës edhe i boni shumë like në këtë video edhe supportoni gafin gjdo video edhe dua shumë. Shemi në video të rodhës. Shumë.